Në një qendër vaksinimi në Leipzig, mendimet e njerëzve ishin të ndryshme lidhur me marrjen apo jo të vaksinës AstraZeneca, apo për të kërkuar vaksinat të prodhuara nga një tjetër kompani farmaceutike. Personalisht do të merrja vaksinën AstraZeneca, e kuptoj që disa njerëz ndjehen të pasigurt dhe kryesisht gratë pasi problemi tek ato është më i madh. Ka shumë zhurmë që bën njerëzit të ndjehen të pasigurt, thot një burrë në qendrën e vaksinimit. Një grua që sapo u injektua tha se ishte e lumtur që asaj ishte dhënë vaksina Pfizer-BioNTech. Das Risiko wäre mir tatsächlich zu hoch gewesen, da irgendwie eine Thrombose zu bekommen. Rreziku do të kishte qenë shumë i lartë që unë të kisha një pikë si gjaku. Ndaj jam e lumtur që mora një vaksinë tjetër. Ministri i Shëndetësisë Jens Spahn dhe zyrtari shtetëror ran dakord që vaksina AstraZeneca të përdoret tek moshat mbi 60 vjeçare, me përjashtim të rasteve kur ata e përkasin një kategori të rrezikut të lartë nga koronavirusi. Në këto raste, pacientët duhet të kenë dakord me mjekun e tyre për të marrë vaksinën, pavarësisht rrezikut të vogël nga një efekt serioz anësor. Disa rajone gjermane, përfshi kryeqytetin Berlin dhe shteti North Rhine-Westphalia, që ka popullsinë më të lartë në vend, kishin marrë vendim qysh në orët e para të së martës për të pëzulluar imunizimin e moshave të reja me vaksinën AstraZeneca. Zyrtari më i lartë i shëndetësisë në Berlin tha se vendimi u mor si një mas paraprake, pasi rregullatori mjekësor i vendit njoftoi 31 raste të mpiksjes së rrallë të gjakut tek individët që kishin marrë vaksinën kohët e fundit. 9 prej tyre humbën jetën. Deri tani në Gjermani janë administruar rreth 2.7 milion vaksina AstraZeneca.